Unë jem Flamur Shala nga firma Fokus Strategie GmbH në Grendel 19 apo Grendel Shtrasë 19 në Lucern dhe japim sim online në matematikë. E kem ditën e shtunën 24 korrekt 2009 dhe jem të detyrë nëmër 8C. Dhe po kërkoj që të kryojmë në tregenshën ABC. Në tregenshën ABC linjen e rënë, shverë linje se B. Do të kemi këto ABC. ABC dhe linja e rënë, këtu është kjo. Ndajmë distancën AC në 2. Kështu ndajmë në 2 dhe pastaj e lidhim këtë mesin e A dhe C's me B-në. Dhe po kërkohet në një hap të dytë, këtu kem, do të thotë këtu është kjo pika D dikon. Po, që të zgatit kjo linje deri këtu, derisa të prejnë këtu vjen A me D. Dhe atë pikë thrasim S, S. Të njëjtin na duhet me kriju në tjetër anë, do të thotë këtu linjen e rënë të D-s, do të ndajmë AC në mes gjithashtu dhe i lidhim këtë këtu. Është pika e njëjtë. Dhe kur e zgatim këtë deri këtu te, do të thotë deri te kjo linja AB, këtë pikën këtu e thrasim P. P. Mirë, në leksionin e ardhshëm na duhet mi lidh këto pikat. Re, që, re dhe që ne kemi kalkuluar këto më herët. Ja këtu e kemi. Re dhe që me pikën S dhe P, ja, dhe na deni konstrukt dat konstrukt na dat të mia. Sa do të më shuroj dhe emrin aty aty konstrukt. Dhe me kaq po kryet kjo detyra 8. Mirë.